Prokurorët dhe oficerët belge kanë byllur vizitën e tyre të reditore në Shqipëri me një sërë takimesh. Mëngjesin e kësaj të premteja, ata kanë bëritur në spak ku pjesët diskutimeve me homologët e tyre shqiptar, kanë qenë deklarimet e lullëzim bashës të entën. Pas disa orësh, eskorta e prokurorëve ka zbarkuar në prokurorinë e tiranës, ku është zhvilluar një takim rrëth 60 minutës me styre e kryetarës së prokurorisë Elizabeta Imerej dhe homologëve Shqiptar. Një burim bërit të ditur nga spak se lullëzim basha ka qeni detyruar ti përgjigjet thirjes o prokurorëve bel për të dëshmuar. Kjo për faktin se është mangur plot 8 herë për të paracitur për para në Bruxelles, me argumenta jo bindëse për hetuesit, pritë që thirjet ndaj bashës për të dëshmuar sërisht për cështjën e Toyota Yaris të përsëritën, Pjesa e timeve që po merën prokurorët Belgian lidhja e mund shmen gjarjeve kriminale që kanë dodo në Belgjik dhe Shqipri me shumën 3.4 milion euro të sekuestruar në automjetin Toyota Yaris. Për këtë ka patur një përqëndrim të tyre në disa qytete përfshirë Tiranën, Elbasanin, Dursin dhe Shkodrën. Brënda një harku të shkur të kohor, në Belgjik janë vrarë dy shqiptarë për katësisht Ardian Spahia dhe Bledar Muqa, të dy të njohur për lidhjet e ngushta me grupe të fuqishme kriminale në Elbasan. Personat e arrestuar për 3.4 milion euro kanë deklaruar se ju përkisnin antareve të një grupi kriminal.